Idri, nesër një sfide dhe rëndësishme besoj për vlasnin, kërkohet të kualifikim gjysfinale. Po, është një sfidë shumë rëndësishme, do japim maksimumin dhe shpresojmë ta kthejmë rezultatin e parë që kemi marrë në Rrobozhin. Do japim maksimumin dhe shpresojmë dalim me rezultat pozitiv dhe të kualifikohemi për randin tjetër. Vllaznici duhet dy gola për të kualifikuar. Është në gjendje për ta bërë këtë gjë? Besoj që jemi shumë mirë dhe besoj që do e kthejmë rezultatin, po. Një curi mirë Vllaznisë në javën e fundit. Janë 11 ndeshje në kampionat, 9 fitore dhe 2 gol, duke që situata është shumë pozitive në skuadër. Situata është shumë pozitive. Shpresoj të vazhdojmë të bëjmë kështu. Kemi një grup shumë të mirë, stafin gjithashtu e kemi shumë të mirë dhe kemi qetësinë e kemi. Shpresoj të bëjmë shumë mirë. Ju po shfrytëzoni siç duhet momentin tuaj, duke u aktivizuar se titular, duke treguar një formë mjes për tim. Unë jam shumë i lumtur për tu, edhe shpresoj të bëj shumë mirë për Vllaznin. Gjitha mundësi që do m'jepen, do të shfrytëzoj maksimum. Po shijon këtë eksperiencë të parë me Vllaznin? Normalisht po e shijoj dhe ndihem shumë mirë te Vllaznia. Shpresoj të bëj shumë mirë. Në ndeshje kaluar me Tiranën shumë tifoz. Prisni dhe keni një thirrje që nesër të jenë sërish në mbështetjen tuaj? Unë shpresoj të jenë shumë tifoza dhe tifozat janë mbështetja jonë më e madhe, kupton? Edhe shpresoj të vinë sa më shumë në gjitha ndeshjet e tjera.